Pra, që do thot, kështë, varti të tyre du tjetë i varfër? Jo varti varfër, ushqesh, pra ti nuk ke mundësi ta gjërosh për aspektet fizik, po të ushqesh një të varfër. Pra një të varfër t'i japsh ushqimin, po themi duke fillu, ajo që rekomandon është t'i japsh ushqimin e një dite që ti konsumon. Ushqimin. Por minimalja kanë vendos, po themi, a vendos si, po themi, këtë vit, zyrtarisht, më e paktat duhet t'i jap 4.000 lekë vjetra. Në ditë. Në ditë. E ka, kjo është minimalja, pra qartë. Mund t'i japsh më shumë, po minimalja është spaku, duhet t'i japsh 4.000 lekë për një familje. Pra që dhe ketë ushqim, ketë pa nutrients. Për një muaj 120.000 lekë, ai që s'ka mundësi, duhet t'i jap dhurat një të varfri, dhe kjo merr dimensionin tjetër social. Okay. A fëmijët mund ta xhirojnë e kish shpejt e shpejt? Shiko, fëmijët mund ta xhirojnë si, shiko, fëmijët fillojnë agjojnë nga një ditë, fillojnë nga cila mosh lejohet. Tani, mosh deri tek mosha pjekurisë fillon agjërimi të gjitha obligimet fetare lidhen me pjekurinë e njerëzit. Që do të pra, thotë është mosha adoleshencës? Po them që është mosha e adoleshencës relativisht, po them. 13? Nuk mund themi fix me vite, se këtu me vite që mund tjetë 13, mund tjetë 15, mund tjetë 16, nuk po him të kështja viteve. Nuk rekomendohet më përpara. Por, nuk rekomendohet me ditë, por jo, në atë kuptim mund të agjoj dhe komplet në zorë si shëndetshëm, por nuk e ka obligim fetar. Pra, nuk e ka obligim fetar. Por mund të agjëroj, po themi me ditë caktuar që fillon në mësohet trupi. Qartë, qartë. Për ti marrë edhe, po, Tea, kishe një gjithë fundit për të thënë? Apo? Për fëmijët më duket. Jo, për fëmijët e po thoja e shu është mirë që të fillojnë në qëse janë të shëndetshëm, gjithmonë me lejen e prindërve, mund të fillojnë dhe moshën 15 vjeçare, nuk ka ndonjë problem. Çfarë ndalohet? Ke një ushqim që e ndalon gjatë agjërimit? Gjatë agjërimit, në qofë se i referohemi, alkoholi, duhani, do e thënë këto duhet jo, mirë, flas jo vetëm nga ana fetare, flas nga ana nutricionit. Okay, nutricionit. Jo, dhe në nutricion, alkoholi dhe duhani është mirë që mos jenë. Dakor. Asgjë nuk lehet në ushqimet e fast foodi, ushqimet e konservuara, ka një ndarje të kësaj natyre? Shiko, nga ana shëndetësore, nutricionit, këto ushqime janë ushqime që nuk duhen konsumuar përgjithsisht, por në qoftë se do i referohesh ëmbëlsirave ose dëshirës për një akullore, unë e kjoj si një mesvak, duke qënë se iftari, do më thënë tani është midis orës 5-6 në mos gaboj, mund të konsumohet vakti darkës në orën 8 ose 9, dhe në midis orës 5 deri në orën 9, për shembull, në atë vaktin e vogël e të themi, mund të jetë një ëmbëlsirë, mund të jetë një akullore, sepse janë dhe hurmat e arabisë që e linditën, pra nuk është problem. Nësa për ushqimet fast food dhe ushqimet me shumë yndyrë ose të skuqurat, nuk i rekomandoj sepse pastaj në momentin që ti agjëron dhe përpiqesh të detoksifikohesh, çfarë kanë pas agjërimit ti shkon dhe konsumon përsërisht to ushqime që kanë toksina dhe yndyrë natyrore.